Ngjarja e rënd ka ndodhur 2 net më parë rreth orës 22 në fshatin Bilal të bashkisë Manës, ku eskorta e kryetarit të kuvendit Ilir Meta ka përprasur për vdekje Marcel Lohaj, 19 vjeç, të cilit ju dha dje pas dite lëmtumira e fundit. Ky aksident vdekjeprurës u kthye menjëherë në një ngjarje të rënd kriminale, pasi për 48 orë Ilir Meta arriti ta fshehë ngjarjen, duke u përpjekur të mbyll punët me policinë, prokurorinë dhe familjen e viktimës. Asnjë media nuk raportoi lajmin, askush nuk foli rreth kësaj ngjarjeje. Përpjekja për të varrosur faktet, të vërtetën, është një akt mafios, është një sjellje prej Pinochetit, ku jeta e njeriu nuk ka vlerë, ku me para dhe me forcën e pushtetit mund të blesh gjithçka. Partia Demokratike i kërkon policisë së shtetit të bëjë menjëherë transparencë për aksidentin e 2 netëve më parë të eskortës së kryetarit të kuvendit dhe të informojë publikun e gjerë për këtë ngjarje. Ne i kërkojmë prokurorit përgjithshëm që të hetojë rrethanat e ngjarjes dhe të bëjë sa më shpejt drejtësinë. Ne i kërkojmë medias të hedhë dritë mbi faktet dhe mbi arsyet pse ky aksident që mori jetën e një 19 vjeçari nuk është raportuar. Partia Demokratike i kërkon Ilir Metës të kërkojë ndjes publikisht për këtë sjellje të turpshme dhe revoltuese me të cilën ai ka fyer secilin nga ne, duke u përpjekur të fsheh e të varros vdekjen e një 19 vjeçari. Jeta e Marcelit, jeta e çdo qytetari shqiptar është një soi e rëndësishme sa jeta e çdo zyrtari në këtë vend, qoftë edhe ajo e kryetarit të kuvendit. Ju faleminderit.